Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Habit eksperti, nëse e pini kafen, pa qërë të befastojni me rezultatin. Sigurisht ka nga ta që ju pëlqen kafe e thjesht e hidhur, por shumica pëlqen tapina të, të, pak a shumë me sheqer dhe qumësht. Ekspertët thonë se duhet të imitojnë pakicën që pi kafe të hidhur. Si pas të lumtimit, ne as nuk duhet të fusnim qumësht në kafe, pas të kur përzdijet në sasit të më dha, kafeine, sekretimi i kalqëmit në uri rritet dhe një sasit e madhe depozitohet në zorë. Proteina e cila e gjendet në qumësht kur bie në kontakt me kafeinen, Në pikset dhe më pas kryon gaz i cili shkakton fryërje, dhimbje barku dhe shqetësime abdominale. Përveç kësaj, nutricionistët thonë se qumshti në kafe blokon metabolizmin dhe është arsueja kryesore kur dikush nuk mund të humbas pesh. E njëta gjë vlene edhe për mbërstuesit e kafes të cilët janë bërë shumë të njohura vitet e fundit. Kafja është mjaftë e pasur me shtresa të ajkës dhe shurupit arrin sasi astronomike të kalorive. Për shembl, një kafe e tilë në një filgjan të vogël mund të përmbaj dheri në 300 kalori që nuk kanë vlera ushqyese. Kështu që ato bëjnë më shumë dëmë se sasi e dobi. Edhe nëse shmangni këtë loj kafeine tashmë, ka të ndjarë që të hidhni një dhej në dy lukë qaj sheqer, i cili jo vetëm që kryon probleme shëndetësore, të tila si diabeti dhe obeziteti, por gjithashtu ndryshon shien originalet të kafes. Nëse nga nga tjetër nuk ju pëlqen të pini kafe të hidhur, A të herë gjeni një alternativ në mbëlsuesit natural. Kjo është arstueja pse këshilohe që të konsumoni kafe pa sheqer. Kafja është një ndër pjet më të konsumuara. Po thua se të gjithë të përjetojnë djestinë të pasurit në për të shkuar në tualet pas konsumimit të kafes. Kjo ndodh për shkak të prezencës së kafeinës që përmban kafeja. Por kafeina veçanërisht ka një ndikim negativ te disa njerëz, të cilët ju bën dëm duke u shkaktuar probleme me shëndetin e zorrëve, si ngërçe dhe diare. Kjo si pas të ekspertove të fushës gastrointestinale shkaktohet nga shtesa që njërësit i bëjnë kafes duke i shtuar, sheqer dhe qumësht. Por, si pas ekspertëve, sheqer indikon në të e sistemi të tretjes. Nëse konsumoni kafe shumë shpesh, atëherë gjëja më e mirë është që të konsumoni kafe të de për shkak të përmbatjes më të vogël të kafeinës. Gjithashtu, Këtë duhet të keni parasysh se zgjidhja më e mirë është përcaktimi i dozës në bazë të dobive që ju përfitonin vetë. Këto janë përfitimet e pirjes së kafesë. Është e vërtetë që pirja e kafesë ka benefitet e saj, me sa duket po. Një lajm i mirë vjen për të gjithë apasionuarit e kafesë, që mund të vazhdojnë të pinë qetësisht kafe duke përfituar të mirat e saj. Naturisht nuk duhet të egzagerohet me kafen. Gjithsesi, kur në mëngjes do të ndjeni të lodhur dhe të përgjumur, një filgjan kafe përveç se do t'ju zgjoj, do t'ju dhuroj dhe disa të mjera për organizmin tuaj. Zbuloni atë herë kush janë pes të mjera që mund të marim, duke pyrë kafe. Të pish kafe ndihmon në parendalimin e së mundjeve. Nga një studim i ardhur nga disa kërkues të Harvardit është zbuluar që të pish një dhe në tre kafe gjdo dit mund të ndihmoj në benefite për së mundit të ndryshme. Kafeja redukton gjithashtu riskun e diabetit të tipit 2. I njëti studim ka zbuluar se si risku për së mundjen e Parkinsonit reduktohet dheri në 80% kështu që si risku ndaj kancerit të kolonës duke e ullur në 25%, për femrat probabiliteti për të qënë me kancer gjiri deri në 20% të pish kafe të ndihmon të punosh më mirë, të pish kafe për parës të të shkosh në pun, apo qëfar do aktiviteti në shtëpi, gjithashtu, ndihmon për një performans të shkëllqyër. Kjo ndodh sepse kafja lëshon endorfin në organizmin ton brënda pak minutave. Gjithashtu efektet e endorfimës lejojnë trupin që të jetë sa më aktiv dhe të stimuloj një sen sumori të pëlqyër dhe optimizuar performansën fizike. Të pish kafe kontribon për një jetë më të gjatë. Si pas një studimi, është zbuluar se personat të cilët pin kafe kanë probabilitet më shumë për një jetë më të gjatë se sa ta që nuk konsumojnë kafe. Gjithashtu, kjo ndodh fal antioksidantëve që janë prezente kafja dhe kjo qonë në jetë gjatësi. Të pi shkafe ndihmon në aktivitetin e trurit. Të konsumosh shkafe përveç të mbajturit të zgjuar, ndihmon gjithashtu në vigilencë. Kafja është përbërsi kryesor dhe një stimulues në sistemi nervor qëndror një substancë psikoaktive më e konsumuara sot në botë. Kjo ndodh pas të kafeina blokon efektet e nervit transmitues duke përmjërsuar kështu kapacitetin e trurit dhe duke përmjërsuar humorin. Të pish kafe gjithashtu ndihmon në shëndetin e organizmit. E dim që një filgjan kafe ka mbi një milion antioksidantë Kështu, antioksidantët që ndodhe në kafein janë të rëndësishëm për shëndetin tonë. Mund të ulin inflamacione që shkaktohen nga artriti dhe liron toksinat që shkaktojnë disa tipe të kancerit. Antioksidantët ndihmojnë edhe në neutralizimin e radikaleve të lira, që zakonisht qojnë në rritje të peshës. Efekte magjike të kafes. Efekti i kafes gjithashtu ndihmon të luftoni depresionin, një ullumtimi bërë në Harvard ka zbuluar se nëse pini gjdo dit kafe, nivelli i depresionit do të zvogëllohet për 20% të këfemrat. 4 kafe në dit gjithashtu e ulle dhe reziku në vetë vrastjes për 53% sepse thuet se ato janë të mjaftueshme për të rritur produktivitetin dhe për të bërë më të lumtur. Përqëndrimi i kafes në gjak Pas 10 minutash, përqëndrimi i kafeinës në gjak arri në gjusmë në përqëndrimit maksimal që është i mjaftuashën për të kryuar një efekt. Kafeina arrin nivelin maksimal duke ju bërë më vigilent 25 minuta pasi e pini. Në varështit aftës ti strupore për të shpërbër kafein, ju mund të ndjeni efektet e saj për 3 dhe në 5 orë. Gjithashtu, kafja përmban qindra përbërës si antioksidan që e mbrojnë trupin nga radikalet e lira. Këto molekula shkaktojnë plakjen në dhe lidhen me sëmundje si kanceri dhe sëmundjete zemrës. Studimet tregojnë sa ta të cilët pin kafe ka në një risk më të ullët për të zhvilluar e alëzhajmer, parkinsonit, diabetit e tipit 2, dhe shumë së mundjit të tjera. Mirë për gjithë të si jo duhet që të konsultohë më parë me mje kuntuaj për qëfar do dhe gjëje. Nëse do një të dëgjoni një video tona që ne postojmë që do ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!